Ky muze I kësaj masakre është jeta jonë, është e kaluara jonë, e pashlyeshme, traumatike, që sot shënon një plagë që kullon, plagë të hapur, për shkak se nuk ka ende drejtësi për viktimat, dhe as gjykime e dënime të kriminalëve së. Nuk mund të kemi të ardhme të sigurt, nuk mund të kemi paqe e qetësi përderisa nuk e kemi drejtësinë, e cila jo vetëm që na është mohuar sepse na është dhënuar, por edhe për shkak se nuk ka filluar ende. Andaj si Qeveria e Republikës Kosovës, si Kryeministri I ri, bashkë me presidentin në ardhje zonjën Bjosa Osmani, do të bëjmë çmos që këtyre familjeve të cilët paguan çmimin kaq të lartë për lirinë edhe për pavarësinë tonë, t'ju dalim në ndihmë, të jemi përkrah tyre, edhe sa I përket traumave e humbjeve e vuajtjeve që kanë përjetuar, po edhe sa I përket aktivizimit sa më të madh të sistemit drejtësisë e në veçantë të prokurorisë në mënyrë që kriminalët e kësaj masakre dhe shumë e shumë masakreve tjera anën banë Kosovës të përfundojnë prapa grilleve. Është vështirë të përshkruhet me fjalë, diçka që në fakt është e papërshkrueshme. Sepse dhimbja e një nëne për humbjen e fëmijëve të vetë në mënyrë aq të egër, në mënyrë aq të pashembullt, siç ka qenë krimi serb kundër familjes Berisha dhe masakrat që regjimi gjenocidal serb I ka kryer anëkën të Kosovës, pra nuk ka mënyrë që të përshkruhen me fjalë, sepse është një dhimbje pa përshkrueshme. Prandaj, let jetë ofshama e nënave për këto plagë që akoma pikojnë gjak, udhërrëfyes I yni për hershëm në kërkesën tonë për drejtësi. Sepse Kosova nuk mund të harroj kur dhe nuk do të harroj kur. Dhe Kosova, gjithë se cili prej nesh, ua kemi bërq familjeve që bën sakrificën më sublime, duke humbur edhe më të shtrejntit e tyre, fëmijët e vegjël, që ta sjellim drejtësi në vend. E vetëm atëherë, edhe ne do të mund të shohim dritë me sy, edhe do të mund të shohim progres për shtetin tonë. Janë 1133 fëmijë, nga fëmijë që ishin akoma në barkun e nënës së tyre, e deri tek fëmijët e moshave të ndryshme, fëmijë 2 muajsh, fëmijë 2 vjeçar, fëmijë të familjes Berisha, të cilët dhanë gjithçka, të cilëve ju kaput jeta në gjysmë shumë herët në mënyrë që ne sot ta gëzojmë lirinë. Prandaj gjithë së bashku, pavarësisht a jemi pjesë e spektrit politik apo qytetar aktiv të këtij vendi, kemi borx shumë të madh. Bërq të pashlyeshëm ndaj këtyre familjeve. Dhe ne natyrisht nuk do të rreshtim kur së kërkuari këtë drejtësi dhe nuk do të rreshtim kur së punuari në mënyrë që sa do pak t'ju lehtësohet dhimbja gjithë së cilit prej tyre. Lavdi u qoftë e I përhershëm do t'jetë kujtimi për së cilin që ra për lirinë e vendit tonë. Ju faleminderit.